E normale, jam mërzit, unë që jam që i drejtoj futbolistat, ju sportdarësit, nuk e priqa, të ndrejten, kam mendu që sot do të reagojnë, duke kuptu pra që i kena lanë disa indicje të vogla, të pakten 30 minuta me Tiranën, ose një indicje e vogël, pavarësisht eliminimin të kup, ishte jo se organizumin e Durrës në kup, me topin, jo se kriju me problemet e porta kundërshtarit, por një përgjësi ka pas, taktike sidomos, por këtë rall na nuk mendosha ndryshe, kam bërë biseda me ta gjata, kena punu në fush, në teren, taktikisht me biseda me ta për më tepër që të paktën të rritet karakterin e skuadrës, përgjësia në skuadër. Dhe po e shikut sot që futa pjesën më të madhe futa lojtarët që janë njën këtë fanel, që kanë kontribuar shumë për këtë fanel, dhe dosha dhe me bisedat me ta thosha që ne të japim të shti sot të marrim diçka më të mirë kundër këtij kundërshtari. Aja, unë mund të them të shti se nuk do të dorëzohem, do të plotësoj kontratën që kam deri me datën 28 korrekt, do të rrisë ngarkesat fizike, kam një plan temin në kokë, gjithmonë duke bisedu edhe me kolegët e mi, do të rriten ngarkesat edhe do të mendoj gjatë të shti, që për me pas një ecurit pakte në anën e karakterit, anën e forcës të tyne, të arrisë më anën fizike. Të japim, ata neshe që do t'i marim me forcë. Profesori, penduar që erdhët në Shkodër? Asi herë, vetëm Shkodër nuk penduam që ka marrë një herë, me vjen keshë, nuk më ka në odhë një herë. Nuk... Nuk falë? Po, kena shpresa, kuptohet, që edhe kundërshtari direkt balë që ka humësat, janë 15 pikë, janë në loj, kena shpresa, nuk diskutohet e apun, por për këtë punën nuk jam pëndun që ka marrë të më... Profesor, thatë se do të zbatoj kontratën, e po kolegu ju e Martini duke komentuar vazhdim, theksoj, ma dje e kritikoj mënyrën e vazhdisë për kontratën tuaj. Është dashur kontrata një vjeçare automatikisht për detin për të karikuar skuadrën? Nuk është në dorën të ema, ja, nuk kanë dorën të ema, ashtu ma kanë propozu, ashtu e kam firmos. A do t'ishte më mirë? Nuk e di, do t'ishte më mirë e më keq, ashtu si ma propozu, ashtu e kam marrë me dëshiren që t'punej për... Do vazhdoni pas korrigut nëse me kolitar, nëse është kontrata? A, do t'jen fjalë tjetër pastaj. Po ashtu do t'jen fjalë tjetër, do të kena biseda tjetër, do t'jem gjithçka i hapur me ju. Profesorit e vërtet. Është e vërtet. Reagimin vetëm dhe të japë e thashmën, nuk është që do të martësht, nuk kam po që. Me marë masa, me bashtu, nuk do të rrisë nga kesat fizike në skuadrë. Nëse s'ka dëshirë për loj? Aja do të tregojnë në anës servitjes. Unë do t'jenë, ju duke të habishme në është specialistave tjerë kur t'i ledzojnë atë një gjojnë të deklaratet e mija, në këta periull shumë me temperaturat larta, në periull të ngjeshura neshesh, unë të servite me dyre në ditë. Aj që do t'i përbalojnë, aj që do t'jenë, ata do t'jenë në fushë. Bërësoj, duke të fërmarje në eshe me lufetarin, në e fërmarje, në e fërmarje, në e fërmarje, njëra janë 15 pikë në lojë. 4 pikë është i shkutën kundërshtari për nesh, na kena shpresë deri në fund.